Mendoj që 69. Do me thënë, mendoj që ky person. Ok, unë me Rozi tani do lexojmë përgjigjet që dhanë disa njerëz. Vazhdo, Rozi, e para. Jam shumë kurioze të di se çfarë kanë shkruar. Se papalosën. Oh. Jo, nuk është, oh, është keq. Ok, thot nuk do ta shisja, por do ta jepja free. Shumë Shumë zemër keq. gjerë djali. Ose goca. Do ta mbaj gjithmonë. Çka ka shkruar këtu? Shoqa. Ah, do ta mbaj gjithmonë shoqe. Po si mund të mbahet një shoqe? Unë nuk e di këtë. Mirë. Edhe unë do ta mbaj aq shoq. Goca i i zhim nuk vlas 5 lek. Do njëshi i këtij ose i kësaj nuk vlek as 5 lekë shumë. Me ta fal ta kanë fut. Opa, opa. Nuk e di, a ka ndonjëri që do ishin? 69? 69? 900 lek. Sepse ha të gjitha ushqimet, sidomos kur bën pilaf me qofte. Mendoj që 69. Do me thënë, mendoj që ky personi do ketë ndonjë kështu ndonjë gjë me ishin e vet që është specifike dhe ne nuk kuptojmë, ndoshta nuk e kuptojmë këtë batutën që ai ka shkruar, Ja bëj share. por është e fundit që e fundit është palosur goxha mirë. Si e? Një milkshake me luleshtrydhe. Nikola, të lutem. Një për publicitare. Ndërsa i fundit ka shkruar pa lek. Nuk ja vlen. Për të tjerët që nuk janë si ky pa lek, duan t'i vënë një çmim, mund ta shesin ke listi. Do me thënë, ne mund të nxjerrim dhe ishat në shitjet e Kisti. Mund të bleni ose mund të shisni, kështu që mendoj që është një motiv shumë i mirë.